Gjykata e krimeve të rënda u komunikon masën në arrest me burg pa fat katër të arrestuarve për shpërthimet e Tritolit akuzon për kryerjen e akteve terroriste. Kryeministri Rama i bën apel Europës të mbrojë Ballkanin nga rreziku i militantëve të Shtetit Islamik, të shpëtojë integrimin e të ruajë diversitetin fetar. Ilzim Basha nis fushatën për zgjedhjet vendore të 21 qershorit nga Lezhë, kreu i PD-s akuzon qeverinë Rama për varfërinë dhe kërkon dëshkimin e saj me votë. Pas Artan Shkëmbit edhe kryebashkiaku i Fierit Baftier Zeqe deklaron se nuk do të rikandidojë. Ka shumë Albani dha. Që ka po edhe u magjes të lëni të album ton pikpa. Ej, jeti tun khtibizës, jeti mu ipe malaka, jeti mu ipe malaka. Ej, jeti tun khtibizës, jeti tun khtibizës, jeti mu ipe malaka, jeti mu ipe malaka. Ej, jeti tun khtibizës, jeti tun khtibizës, jeti mu ipe malaka, jeti mu ipe malaka. Ej, jeti tun khtibizës, jeti tun khtibizës, jeti mu ipe malaka, jeti mu ipe malaka. Ej, jeti tun khtibizës, jeti tun khtibizës. Κάνω το Χριστό σας. Ε, γιατί του χτύπησες. Ε, γιατί του χτύπησες. Μαρκό, χωρίς τίποτα ρε. Αντάντε, χωρίς το, χωρίς το. Κάνω το Χριστό σας!